Nenes I plasin ujrat duke u larë në det. Lind femijen në plazh. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një grua shtazën fluturoi 4000 milje në përbot, por papritur ajo lindi në një plazh para diteve që kishte thënë ginekologu. Nena lindi duke u larë në det pasi gruas I plasin ujrat duke u larë dhe me pas lindja ndodhi në plazh. 38 vjeçarja me bashkëshortin janë të bllokuar në brigjet e Grenadës pasi pret që fëmia të rritet pak dhe me pas të udhëtoj drejt vendlindjes pasi fëmia nuk ka pasaport dhe nuk mund të lëviz dotën në aeroport. Cifti britanik pret të nxjerr pasaportën e fëmijës dhe me pas të udhëtoj drejt Britanisë. Fatmiresisht lindja shkoi shumë mirë dhe fëmia lindi shumë mirë. I gjithë probleme është marrja e pasaportës për fëmijën pasi ka shumë burokraci.